işte yeni bir çift arvet olmadı da Recep İsmail Tite Memorandum in Pankaj ve Recep Koy çi Sırbiyat Fitoy Muşim Beydan Pantarat Kosovos u Oriaştuva ve Taşo Fren Tuna Kosovo Procesi Diskriminuse intelektualis e vitës e kohës në raport me shtetet e tjera që kanë në existu. Dhe për kundër vlerësimit artistik që e bënë. Mi të dijeve ose shkencës ose akademisë në Kosovë. Së të mos të doja të avia teksin dhe intelektual të ri. Në stish për të ndohë këtë bisedë, Sa ki parë janë intelektualet sepse ata shifen si rrezikuesit e parë të narracionit të ri. Pushtetet që vinë, pushtetet posaçërisht ato totalitare, imponojnë një narracion të vetin, imponojnë një rrëfim të vetin, imponojnë një sistem të vetin të vlerave. Prandaj puna e parë që bëjnë pushtetet, është që të vendosin flamuj të ri, të vendosin emra rrugës të ri, të vendosin jo vetëm pushtetar të ri, por edhe idhuj të ri. Dhe kjo vlen jo vetëm për pushtetet politike, po vlen për pushtetet religioze e të tjera. Narracionet të cilat nuk janë pjesë e shumicës, shëndrojnë në rrezik për atë shumicë, sepse mund të shëndrojnë në shumicën e ardhshme. Edhe kjo është rreziku i të cilin e shohin pushtetet. Nuk duan që të ketë rrëfime alternative. Edhe pushtetin në përgjithësi ka nevojë shërbehet me metoda për krijimin e një të vërtetë të vetë. Edhe siç thash në religjione po ashtu. Si në krishterim ashtu edhe në islam, njeriu duhet të pranojë dogmën, vërtetën, të cilën e imponon kreu kishtar, gjithsesi udhërrëfyesi i asaj feje. Nëse ju nuk jeni pjesë e pushtetit, do ta keni më vështirë të vini në shprehje. Nuk di a ka këtu kamerë të RTK-s, për shembull. Nuk po shoh. Dhe nuk ka kamerë të RTK-s, sepse RTK-ja që është një institucion publik e që do duhej të përkrahte misionin e juaj, këtë e shef si të panevojshme, e gjithsesi të palejushme, tash mbaret kush është atje në disk. Dhe kjo tregon cenzurën në formën e vetë më efikase, do të thotë natyrisht nuk mund ta cenzurosh këtë veprim sepse ky do del në televizion tjetër, do del në Facebook, do del në ndonjë sajt, po për ta është në rëndësi që të krijohet në piramidën e tyre të pushtetit, të krijohet nocioni se çka është e lejushme dhe çka nuk është e lejushme. Kosova është shtet i kapur në cilin ata që bëjnë pjesë në pushtet janë bukur të sigurt se nuk do të dënohen për veprimtaritë të tyre që nga çfarë do veprimtarie të tyre përfshir krimin e organizuar dhe krime serioze prej atyre që kënë bajnë me sigurinë e njerëzve, dherit e ato që janë, në më thonë, me për korupcion e të tjera. Nëse je antar i klikës në pushtet, je bukur i sigur që nuk do të dënohesh për qëfar do veprimi që të kesh ndërmar dhe për qëfar do shume që të kesh vjedh. Kjo është një pushtet i tilë. Pushtetet e si ky nuk janë invencion i këti vendi. Dhe në historinë e njerëzimit, natyra e pushtetit të këtil është e drejtuar në këtë, dhe më thonë që ta klika në feudalizm ka qenë familja, feudi, ta marë pushtetin, në sisteme tjera ka qenë ndo një grup tjetër. Ky grup i cili ka vepruar, është organizuar në baza leninizmi, e ka marë pushtetin, tash e gëzon atë pushtet, dhe natyrisht që e toleron mendimin e lirë për deri sa ai mendim mos ta rrezikoj atë. Po kur digjeshin librat e mi në Skënderaj dhe në Ferizaj,
ISIS-i hyri në Mosul, në Irak, dhe gjëja parë që bënë, ishte të shprazin bibliotekën e qytetit, të marrin librat, të vendosin në sheshin e qytetit, dhe të djegin ato, sepse ishte shenja e vendosjes një sistemi të ri mendor. Pra, librat digjen, sepse ky është tregues se po vendoset një sistem i ri, në të cilin libri nuk e drejta e ekzistencës së librit nuk do të tolerohet, dhe ajo që ka ndodhë pastaj në regjime totalitare është njëherë kur të kuptohet mirë se libri nuk do të tolerohet, atër do të kuptohet që as shkrimtarët nuk do të tolerohen, sepse ata janë ata që do të prodhojnë libra. Për fat mirë, historia njerëzimit është krejtësisht e qartë, se as libri nuk mund të zhduket, as shkrimtarët nuk mund të zhduken, do të zhduket njeri, po do të linë tjetëri. A natyra e kësaj ngjarje vë theksin tek promovimi i kësaj lirisë fundamentale që është liria për të shprehur. Edhe dojmë me promovu pak a shumë edhe me nxit mendimin jo konformist, mendimin kritik dhe sfidus, i cili del për të e konturave të pushtetit edhe asaj përdej asaj që ka është e shitshme ose që dëshirohet prej pushtetit. Pozita intelektualve, mendimtarve dhe shkrimtarve, kritikve, gjithmonë rrezikohet kur në establishim ose kur ndërtohen pushtetet e tilla që kanë tendencën me qenë autoritare ose totalitare.